A di që se shumë mirë e kopë si tim, shpresoj, edhe jam se i bidhë. Se kur ka ndodhë në erë me kopë temat që janë. Ka njerë. Jo, shpresoj që këtë kampionat është të e po dhe selektori jonë. Shpresoj shumë, sepse krim. A në përsh dhe vërtit. Që që vështë? Sa këtu s'pajtë vëna. Jo, e ka moshën në shtyrë të lenë herët. E po shë kështë jepë analistë për mëndeshën me Zvicrën me sportin. Balë, ku më du me dole, është kjo që përmenet ti, që Zvicra e ka eliminu Francën. Sepse na, sërë kemi lujtë me një kundërshtar, matë furt, Kosova, edhe imi më pusht, kur ka do në konferencë për shtypë, ka thonë, pëse ju, pëse apritet ju me mujtë Spanjena, pëse apritet ju me mujtë na Gjermaninë, apritet ju me mujtë na Belgjikën, po futbol është mundësi t'i ke. Po se granit edhe ajo, a din Franca qëfar komptore, ko, sa milion e kështë? Ta krasë është Zvicë, komptoren e Zvicërës, me komptoren e Francës është e pa krasushme në gjdo repartë, kur gjë nuk është e barabartë, edhe Zvicra eliminoj edhe lujti 120 minuta e barabartë me komptoren e Francës. Ndërsa na kemi lujti disa ndeshe aq inferior, me disa skuadrat më dhoja, me Suedin kemi lujti, Suedin, Ukrajina, pushti Suedin, dhe thonë nuk është në farë komptora, as njona, as tjetra, që me thonë me krasu një farë nivelli shumë të madhë karshineve. Edhe, kër i kemi unë këtu ndeshe, na ka thonë, na me mujtë Suedina, po Suedia adene, ko Ibrahimovicin, 42 vjetë atria, ma shumë s'lujke, se n'gjilujke, pritë shumë na me buhet diçka ma... Kështu që kjo kampionat, Ismeti e ka thonë edhe në emisionet ma erët që kena me mësu krejda, kanë me mësu edhe trenerat, kanë me mësu edhe futbolistat, edhe gjyqtarët, edhe gjithë opinion një sëpërdashët, sepse tashë do me thonë kur një Zvicër, ose një Qeki, e eliminon një komptore matë modhe, edhe tip shamu si Kosovë, se kur e udhish një ekip matë vogël, i ki ato mundësit, do me thonë që realisht mund është me mpush një komptore ose një ekip matë furë se që te odhesh. Kështu që, po besej që duhet kjo teza që na tash lujme një komptore matë furë të dhe jemi dërzum, kjo besej që nuk duhet mu përserit mo në për konferenca, por të mirët për gjithësia dhe të thuët se kemi kumë gabuon ose kemi gabuon këto gjona që kemi hupë në rëndësit.